Paraditën e sotme në Fakultetin e Shkencave Politike dhe Juridike në UAMD, u mbajt konferenca e 8 ndërkombëtare e Shteti, Shoqëria dhe Ligji, sfidat dhe kushtet për paqen, demokracinë, zhvillimin dhe integrimin. Një numër i konsiderueshëm punimesh dhe hulumtimesh, me qëllim garantimin e demokracisë dhe drejtësisë, ishin temat kryesore të konferencës, ndërkohë që të ftuar nderi në të ishin drejtuesi i SPAK Altin Dumani dhe avokatja e popullit Erinda Ballanca. Gjatë fjalës së tyre, kreu i SPAK dhe avokatja e popullit e vënë theksin në rëndësinë që ka marrë vitet e fundit, zbatimi i ligjit njësoj për të gjithë dhe besimi i shtuar i qytetarëve tek institucionet e drejtësisë për të çuar pas hekurave, zyrtarët e korruptuar të gjitha niveleve. Ne po përpiqemi të garantojmë që ligji të lexohet njësoj, pa privilegjuar disa dhe harruar disa të tjerë. SPAK ishte një ndër produktet e reformës së drejtësisë dhe në këto vite të punës së tij ka treguar se është i aftë të ushtrojë ndjekjen penale ndaj çdo subjekti, pavarësisht fuqisë politike, ekonomike apo lidhjeve që mund të ketë në botën e krimit dhe këtu kryesisht në botën e krimit të organizuar. Ne, si institucion i Avokatit Popullit, kemi qenë mbështetës të jashtëzakonshëm të punës së SPAK-ut. E kemi mbështetur në mënyrë të vazhdueshme, do të vazhdojmë ta mbështesim sepse besojmë se puna e tyre po tregon se nëse ne e zbatojmë ligjin në mënyrën e duhur, në mënyrën e rregullt, e kuptojmë dhe marrim vetë së pari përgjegjësinë për ta çuar këtë vend përpara, do të kemi një rezultat si ai që është rezultati i SPAK-ut aktualisht. Konferenca shkencore vijoi më pas me prezantimin e punimeve të ndryshme shkencore, të ndara në sesione sipas tematikave të tyre.